Kryetari i Bashkisë Demokratike për Integrim Ali Ahmeti në një intervistë ka thënë se ndërhyrja e spektrit politik të Kosovës në zgjedhjen e Maqedonisë së Veriut nuk janë të mira, sidomos në proceset euroatlantike që po kalon Kosova. Kreu i BDI-s duke folur për ndërhyrjet e kryeministrit Kurti në zgjedhjen e Maqedonisë së Veriut, tha se ky fakt nuk ndikon në raportet mes Kosovës, por që kërkon që të mos lihet një hija e keqe tek popullata në Maqedoninë e Veriut. Sipas Ahmetit, Kosova duhet të ketë mish fshinj dhe se ndërhyrjet e tilla nuk ka pasur asnjëherë. Sipas sa i takon marrëdhënieve Kosovë-Maqedoninë e Veriut, ka ndonjë ndërhyrje që i bëhen nga këtu, nuk është e mirë sepse Kosovës i duhen mish në veçantishtet e fshinje. Fshinje duhet i ketë aleat për proceset e rëndësishme. Maqedonia e Veriut do të jetë vend antar në NATO, është në prag të antarësimit në Bashkimin Evropian. Është në të gjitha institucionet ndërkombëtare, kurse Kosova sigurisht që është pikë e dobët duke filluar nga unë. Këto raporte që ju i theksoni fare nuk do ndikojnë në raportet ndërshtetërore Kosovë-Maqedonia e Veriut, por e mira është që do mos lihet një hije e keqe tek njerëzit. Ahmeti thosë se në raste të tilla nuk ka ndodhur asnjëherë, madje as nga Shqipëria. Ndonse kjo çështje thotë se nuk ka ndikuar në përçarje, Ahmeti thekson se nuk është pritur as me admirim. As unë nuk jam involuar asnjëherë në Kosovë, pavarësisht se unë të gjithë i kam bashkëluftëtarë të angazhuar në partitë politike, por asnjë raund nuk kam mbajt anë. As Shqipëria nuk ka mbajtur anë në Maqedoninë e Veriut, por kjo varet edhe prej qëndrimeve të njerëzve, prej qëndrimeve drejtuesve.